Karamuçot, si mendon, a janë këto ngjarje, le të themi, më të përshtatshme për të jetuar SPAK-u, duke marrë parasysh edhe dosjet që ka metamorfozën, ku ka lidhje dhe dalje nga një ngjarje apo nga disa personazhe? Tani, problemi që ndron lidhe me kompetencën. Sigurisht, ku flitet për grupe strukturuara kriminale, organizat kriminale, SPAK-u është kompetent për të jetuar. Po, këto janë grupe strukturuara kriminale, këto nuk duken si ngjarje të rastësishme të vogla, këto janë, më thënë, çdo gjë që ndodh në atë zonë... Këta janë niveli më i lartë i organizimit kriminal, organizata kriminale. Problemi që ndron që e para çfarë referohet, se një ngjarje e zakonshme duhet të hapësh gjithë mozaikun dhe të shikosh me kë ka lidhje. Dhe kush ka marrë pjesë, etj. Dhe këto bëhen me referime, pra nga baza, nga policia, kalojnë fillimisht në prokurori dhe pas e prokurori shikon që janë të tilla e referon në SPAK. Dhe SPAK-u vion hetimet. Vion hetimet duke futur edhe policinë kriminale, edhe BKH-n për sa është të mundur. BKH-ja është numër të kufizuar që kemi lidhur dhe ne, ka 60 që kanë aty, 40 pak janë për që merren me gjithë gjërat përveç atyre të laboratorit, atyre përgjimeve të tjera etj. Ndërkohë që pritet që do ketë shtesë, gati 20-30 veta për pak do të hapen aplikimet, sepse s'po ja dalin dot. Sigurisht, nga kësaj këta flasin për pavarësi, por shumicë gjërave ja kanë lënë ende policisë në dorë, sepse kanë të pamundur. Tani në policinë e dim, ka gjëra shumë të mira që kanë ndodhur, nëpërmjet punës tyre, po ka edhe dekonspirime. Po. Ka edhe nivel shumë të ulët që nuk vjen nga korrupsioni, vjen nga paaftësia. Patjetër. Kam parë në proces verbal të kyres vendit ngjarjes, totalisht paaft. E merë avokati, atë thotë fitore, e nëzora nga burgu tjetë. Do të bërë, do të fiksuar të gjitha. Kemi parë rase që ti fokusohë shtu, 10 metra më tutje janë gëzhojat. Kalojnë makina qytetarë, i shkelmojnë ato gëzhojat, vazhdojnë, ti fotografon këtu. Do me ngushtojnë perimetrin e zonës krimit. Kjo ka të bëjë edhe me një gjë, se shumë komplekse kjo. Aja do punën që bënë mërzëtri. Po se do ikë ta bëjë dikush tjetër që ti ta bëjë më mirë dhe ka pasion për ta bërë, se pasioni pasaj krijon dhe vëmendje. Se kjo nuk është një punë e zakonshme. Kjo është një punë që do stomak të fortë. Se studentët ne i kemi shumë mirë aty, vinë me ato qefin e madh, se kanë parë dhe filma e këto ato. Dhe kur i çon në morgë aty vikën me vrapi, jo, ai do stomak të fortë. Se do të shikosh viktimën ku fomën, kjo është gjëja në Xhelia. Ka intensitet shumë të madh. Do frym. Ka motiv. Ka pagjumsi, po dole suport financiar, po i do të gjitha, patjetër. Suporti financiar. Dhe ne na çalojnë këto element. Sa do ne themi policia. Këta të vjetrit janë të lodhur, edhe të zhgënjyer në një farë mënyrë, sepse ja shikoni ç'po ndodh tani. E ke gjysmë policisë ke në ankth, se po bëhen tani konkurset për gradë. A do më japin mua, s'do më japin mua. Ka njerëz që kanë nga 20 vjet. Më kupton dhe kërkojnë krye komisari. S'po flas për drejtues si parë. Kuptoni, pra, janë të gjithë ingranazhe që nga njëherë ecin me shpejtësi, ecin me shpejtësi kur kanë frymën dhe edhe mbështetjen, por nga njëherë të ndryshken në vend kur ai shikon që s'ka motivim fare për të bërë diçka. Për më tepër kur ka intimidim, ku ka kërcënim, ku ka rrezik për jetën. Dhe ku shikon që njerëz caktuar që ai ka hetuar ndër vite, që kanë arritur t'ia dalin drejtësisë se ta shikojnë sytyt tonë, po ti. Ço bëre ti asgjë, një vrim në ujë. Ma kuptonë? Pra edhe kjo është që ti japim çim mbështetje të policisë që atë punë që bën ta çosh deri në fund, se këta janë bërë si këta sabotojnë njëri tjetrin. Policia bën një punë të mirë, prokuroria thotë, "Ha, gjykata dhe e mbyllin." Dhe nga njëri ju keni pa çpërplasje kam ndis policisë dhe organeve gjyqësore, qoftë edhe prokurorisë. Ne e bëm ti se bëre, jo ti akuzohesh për korrupsion, i mori lekët, ma mbyllë dhe tjere tjere. Dhe tani policia është bërë dhe i qik inteligente dhe zhurë, dhe se do hillem unë të bëj kamikaze kur këta e mbyllin këshu gjërat. Dhe kuptoni dhe gjithë janë të rejgjur të pazaret i bëjnë... Janë në instikamet e tyre, në thonjë za, edhe rinë aty dhe thonë, në qovë se bëj kaq, sa bëj kaq. Sepse ruen dhe kraun tjetër, që ishë një kra kompleti zbuluar. Kërcënimi nga organizatat kriminale, pra kërcënohen, si të flasin pjesën e dytë, prokurorët, tjera, po edhe drejtorët përgjithshëm policisë na kërcënuar. Nga disa stanë vrarë me